Shqipëria është e jona. Shqipërinë e shpëtojmë ne. Shqipërinë e çlirojmë ne. Prandaj të gjithë së bashku, burra, gra, fëmijë, të rinj dhe të reja, të moshuar, të jemi të gjithë së bashku në një kauzë të vetme, të shkatërrojmë regjimin e Edi Ramës, të largojmë Edi Ramën dhe të largojmë pushtetin e tij mafioz. Shqipëria na takon ne, Shqipëria është e jona dhe Shqipëria nuk mund të jetë kurrë më vetëm në dorën e një bande që e grabit atë. Kemi pritur boll 13 vjet, tashmë boll. Tashmë është koha jonë dhe të gjithë së bashku të guxojmë, të qëndrojmë dhe të largojmë përfundimisht Edi Ramën. Zoti e bekoftë Shqipërinë, Zoti e bekoftë Shkodrën, Zoti i bekoftë të gjithë demokratët. Fitore! Edi Rama është kreu i narkoshtetit. Tani një pyetje kam për të gjithë ju. Ku e ka vendin Edi Rama, në kryeministri apo në qeli? Rama në burg! Rama në burg! Ftojmë në këtë moment në podium liderin e opozitës, kryetarin Sali Berisha! Të dashur qytetare dhe qytetarë të Tiranës dhe mbarë Shqipërisë.